shqiptare të Kosovës. Të nderuar të pranishëm, para se të filloj me adresimin në këtë seancë, ju ftoj për një minutë nderim në kujtim të të rënve. Lavdi. Ftoj kryeministrin e Republikës së Kosovës, zotrim Ramush Haradinaj, për fjalë rasti. I nderuar kryetar i Kuvendit të Kosovës, zoti Kadri Vesheli, në kryetar të Kuvendit të nderuar deputet, e nderuar dhe shumë e respektuar familje Jashari, nderuar kabinet qeveritar, kor diplomatik, nderuar pranishëm, qytetarë të Kosovës, bashkombëtar shqiptar, kudo që jeni. Në fillim lejoni të shpreh falënderimin për ju sot, pra për mbajtjen e kësaj seance solemne, kushtu e sakrifica sublime të heroj ton, komandantit ton legendar, Adem Jashari dhe familjes Jashari. Nikosisht shprej falenderim për gjithë nderimin që bojnë qytetarët e Kosovës, anëkënd, atdheut, bashkombasitan, kudo që janë, dhe të gjitha institucionet e vendit. Sot ne përkujtojmë me respekt sakrificën sublime dhe për ulemi para veprës dhe varrëve ku pushon komandanti legendar Adem Jashari dhe familja e tij. Edhe themi urime për ngjallje, sepse në marshin e natë të tetës, një familje ushua në mënyrë që të ringjallet një popull i robruar dhe në gjirin e ti u rikthye sërish familja Jashari. Në prekaz falë sakrifices supreme dhe të parëritshme për lirit Jasharve, ka ndodhur kthesa historike. Sakrifice parëritshme në madhështinë e saj që arriti zonin thirrjes së shqiptarit të shkelur në përmasa botërore. Jasharët e dhanë këtë çka kishin të tyrën për ne dhe për atë që është jona sot. Adem Jashari ishte zemra e orës shqiptare që lëvizi për para akrepat e historisë duke ndryshue epokat. Kur mbi Kosovën ra muzgu, a i zgjoj agun, se a i zohoj ku të tjerët binin. Ku disa kërkonin shtigje, a i qelë të rrugë. Pra ndaj sot, të gjithë ne, liderin shënal dhe opozitarë, si që ishim bashkë dje në përpjeket për liri, si që jemi bashkë sot në kujtes të popes Jasharve, duhet bashkohemi nesër kur do për drejtën tonë, sepse ja kemi bërgjë atë dheut, ja kemi bërgjë krye komandantit. Falë komandantit legendarë dhe familjes Jashari, pasmia vjetëve histori, Kosova i ka miste për jetëshëm, ka SBA-n dhe alatët, por e ka edhe reshtin e vetë ushtrinë, e mandatuar nga ju, deputet të ndëruar. Kosova ka sot më shumë siguri dhe liri për vete. Kosova sot i bën më undjet lirë të gjitha komunitetet që jetojnë Kosovë. Kosova sot ju bëhet krah ushtrive dhe popujve për të ndihmu lirin dhe pacën në botë. Lavdije për jetëshme, Jasharve dhe gjithë brezave të luftarve shqiptarë që ranë për liri. Lavdi. Faenderit, ndërruar i kryeministër, të ndërruar të pranishëm me lejoni që në ndërim të epopejës e ushtrisë lirimtare të Kosovës, të ju drejtojmë me një fjallë e rasti. Ndërruara familje Jashari, ndërruari kryeministri i Republikës Kosovës, kabinet qeveritar, të ndërruar kolegë deputet, përfaqësues diplomatik nga vendeve mike të akredituara në Republikën e Kosovës, ndërruari komandant i forcës së sigurisë së Kosovës, ushtrisë së Kosovës, drejtori policisë, të ndërruar zonja dhe zotrinë.
qytetarë të Republikës së Kosovës, janë disa ngjarje që bartin peshën e ndrimit të epokave. Ato shënojnë ndarjen e të tashmes prej të shkuarës, duke hapur shtigje të reja në për të cilat ecin popujt dhe shtetet. Një pjesë të tillë e ka 5 marci i vitit 1998. A ditë në prekas po ndryshon të historia e kombit tonë. Kosova po niste e rrugën e pakthim drejt lirisë dhe pa dyshim simboli më unik i kësaj rrugë ishte Adem Jashari dhe familja e tij martire. Lufta dhe rënja e tyre, sakrifica e tyre pa shembullt në historinë njerëzore e mbulosën përcaktimin e popullit tonë në luftën për liri. Adem Jashari dhe familja e tij rënë që kombi ynë të ngritej në këmbë. Dhe ne u ngritëm, i madhe i vogël, burrë gra nga i gjithë kombi. U bashkuam në emblemën e ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe bëmë realitet ëndrën për të cilën era Adem Jashari dhe mira dëshmorë të tjerë të lirisë. Në shekullin e 20, Kosova hyri në hartën e vendeve të lira dhe aty do të qëndroj për gjithë jetë. Ky është zotimi ynë i madh për gjeneratat e reja që do të trashgojnë këtë vend të bekuar nga Zoti dhe njerëzit e mirë, adheu ynë Republika e Kosovës, zonja dhe zotrinë. Sot, në këtë ditë të madhe, ne përkulemi me respekt para kujtimit të gjithë brezave që sakrifikuan për Kosovën e lirë, shtet të pavarur e sovran. Nderimi për ta në mendja dhe zemra tona do tjetë sot dhe për gjithmonë. Për mes e emrave të tyre, sot ne e definojmë dashurin për atë dhejon, Kosovën tonë të lirë e sovrane. Por kundërim është vetëm njëri dimenzion i kësaj dite të madhe historike. Dimenzioni tjetër është zotimi ynë për të vazhduar misionin e gjeneratës sonë, misionin e fuqizimit të shtetit të Kosovës në çdo fushë të ekzistencës së saj. Të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, këtë vit ne krenëtojmë 20 vjetorin e qëtërimit tonë. Si gjenerat jemi të veçantë që patëm fatin të bashketojmë në kohën e kolosve të kombi tonë. Adem Jashari, Zahir Pajaziti, Fehmi e Gjell Ladrupci, Luan Haradinaj, Bekim Berisha, Gjevat Jusufi, Agim Ramadani, Abdullah Tahiri, Ahmet Kaciku, Muj Krasnici, e shumë herojnë të tjerë. Dhe së bashku, si komb, arritëm lirin. Sa gjëra të mëdha kemi arritur në këto dy dekada. Nga një vend krejtësisht i shkatëruar me plak të mëdha të luftës, në pak vite e rindëtuam jetën tonë si shoqëri, ndërtuam institucionet demokratike, shpallëm pavarësinë dhe formuam shtetin dhe vitin që shkoi edhe forcën tonë të mbrojtjes ushtrinë e Kosovës. Diçka që të tjerëve u janë dashur, shumë më shumë se dekada për t'i arritur, ne kemi arritur vetë për dy dekada. Disa gjëra kemi mundur t'i bëjmë edhe ndryshe, kemi mundur t'i bëjmë edhe më mirë, por jam i bindur se gjeneratat e së ardhmes kanë për të ndjerë krenar me punën tonë. Po ku qëndron qelësi i gjithë kësti suksesi madhështor në këtë histori? Janë njerëzit e këti vendi, që në luftë dhe në paqe nuk kursyen asgjë nga vetja për të ngritur në këmbë, për të jaktuar dinitetin Kosovës dhe për të bërë një vend të shpresës për fëmijet dhe të rinjet e saj. Janë edhe miqë tanë të mdhenjë, të cilët qëndruan pranesh në çdo sfidë gjatë këtyre viteve. Janë shtete demokratike në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që udhëtuan bashkë me ne në të gjitha proceset e mëdha të kombit tonë. Lirin e kemi arritur me vendosmëri dhe me mençuri. Ishim të pandundur në luftë me armikun dhe partner me ata që u na ndodhen pranë miqtë lirisë sonë, NATO-n dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kohëve të vonit jemi dëshmitar se janë hapur dilema, janë shtruar pikpyetje për të ardhmen e këtij partneriteti. Sot është dita t'i heqim këto dilema dhe t'i bëjmë të pakuptim ta këto pikpyetje. Misia jonë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, alianca jonë me botën perëndimore, janë blera të shenjta të kombit tonë. Prandaj, janë të paprekshme dhe janë të pacenueshme. Janë përgjithmonë.
si vetë liria jonë për cilën e ranë jasharët e prekazit dhe mira e mira dëshmorë të tjerë të lirisë. Ky është identiteti jynë civilizus, nga i cilin nuk mund të heqim dorë, sepse kombet nuk mund të tjetërsohen. Sot, në këtë ditë të madhe, në ditën e Adem Jasharit, duhet dy gjëra të abëm të qartë qytetarve dhe vetës sonë, sidomos ne si politikan, si përfaqësues të zgjedhur të popullit. Interesi i shtetit është mbi çdo interes tjetër, Kosova nuk do të kthehet kurrë më pas, Kosova veç do të ecë përpara dhe do të fuqizohet. E kemi amanet nga dëshmorët dhe zotim për të ardhmen e fëmijëve të saj. Lavdi jetës dhe veprës së komandantit legjendar Adem Jashari, lavdi gjithë heronjve të rënë të kombit tonë në luftën për liri. Ju faleminderit. Të nderuar të pranishëm, qytetarë të Republikës së Kosovës, ju falenderoj dhe me këtë përmbylli punimet e seancës së veçantë në nderim të OPP-së ushtrisë lirimtare të Kosovës.